përshëndetje fëmijë. Sot do të kryejmë veprime me mbledhje dhe zbritje deri në 10. Çfarë kuptojmë me mbledhje? Me mbledhje kuptojmë kur ne kemi një sasi dhe kësaj sasie i shtojmë përsëri. Në mbledhje përdoret gjithmonë shenja plus. Pra kemi 2 katror të gjelbër plus 1 katror blu barazi me 3 katror. Në bazë të këtyre, krijojmë dhe barazimin 2 plus 1 barazi 3. Ushtrimi tjetër është 1 rrethor i verdh plus 3 rrethor të kuq që bëjnë 4 rrethor. Ushtrimi tjetër është 4 katror të kuq plus 2 katror të gjelbër bëjnë 6 katror. Kemi 8 rrethor të gjelbër. Shtojmë dhe 1 rrethor të verdh, atëre na dali 9 rrethor. 5 rrethor blu plus 5 rrethor të kuq, barazimi na del 10 rrethor. Dhe veprimi i fundit me mbledhje, kemi 7 katror të gjelbër plus 1 katror të verdh, 8 katror. Çfarë kuptojmë me veprim me zbritje? Kemi një sasi dhe nga kjo sasi ne do të zbresim. Në lëndin janë 3 lepuj. 2 prej tyre u larguan. Sa mbetën? 1. Atëherë shkruajmë barazimin. 3 minus 2 barazi 1. Ishin 7 kuaj deti. 6 prej tyre u larguan. Sa mbetën? 1. Nga 7 rrethor kemi hequr 3. Atëherë barazimi është 7 minus 3, 4. Nga 8 luleshtrydhe kemi hequr 6. Sa mbetën? 2. Nga 8 zoq kemi hequr 5. Sa mbetën? 3. 8 minus 5, 3. Edhe ju fëmi mund të kryeni veprime me mbledhje dhe zbritje me sende konkrete, por mos harroni të shkruani barazimin. Miru pafshim!